ne gazetare të televizionit tuaj, gjendemi në një familje Rome për të bërë një intervistë të shkurt për festën e gruas, festën e 8 marsit. Mirë dita, zonjë. Mirë dita. Si quani, lutem? Unë jom Ryva, e mujna mi u thonë që unë jom delegati e kret grave që tu t'jonat komunitetit jonë, edhe që kaqë. Mirë Ryva, a ka mundësi një mesaj për gjitha gratë për ditën e 8 marsit? Po, me qitë rast, une Ryva e delegatja kret grave të komunitetit jonë shfrytëzoj rastin që kret grave e biuru 8 marsit, kret grave të Jugoslavijes. Po më ndonë të Kosovës edhe të Shqipërisë? Apo dhe edhe të Kosovës, edhe Shqipëries, edhe Macedonies, edhe Malit Zi, edhe do të zeka ko Malit Zi, edhe do që shku ma herët atje zemur. Une ku më kry shkollë për botër më të cirale, 6 javë, ditë e vkorë, edhe tash ju punësu këtu për mi mësu këto qera. Une kom edhe një vlat jemi, po apet ka këtu mirë dhëjes, kërkush nuk po ma bere punë. Aj, ka punu për para, po tash nuk piber kërkush që jena qështu. E, qëfar shkolle ka të kry me vlau? Ha, nuk ka shkollë vlavi. U ka dajregji vlavi, ja muzikat, kam shumë muzikës, atash nuk ka nuk pithirin hiq kërkush. A ka mundësi edhe të intervistojmë edhe vlau në tuaj, lutëm? A po bjo vishmoja bre që to ma njëllë se ma herë dhe hakësh. Po, nuk ka problem që tash të thiri dhe vlavi tam. Hej, a Loçko? Loçka afta afta një herë këtu? Siki. O, siki Loçka e ma ajde një herë? Me ka me. Hajde, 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 hajde. Hajde, hajde, më zbje marë. A, është pak i marë shumë, nuk ka problem. Hajde, siki. Me ka me. Një intervjist shkurt. Ate po s'kesh shumë. Falë se po të ndërprejmë, nështë ta keni qenë të përgati diçka. Po dhe la pa qika që aty. E shka u ka bo që shtë adi që dhe kërë. Ajo, kur gjo një intervjist po dojnë me të parë ty për të parë. Një intervjist të shkurt dhe është. Ku pëp dirë gazë, ajtë po të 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 Në thanë që ti për para ki qenë muzikanta, është e vërtet kjo? Po, ju më këtë. Për para i ku më ratë defit me qitë motë të temin e për dërës, për në zëtë një ka se më ka ti, apo do sileti, apo do martes, apo do 10 sahat, kur ju në shku. Me def, im kanë shti nërë gëra, i ku më ratë defit nërë gëra, kur kush havare për me e s'ka pa, kanë zëtë. Ja. Im qishin sërbez nërë gëra, kërkurë së tutë këpjev kërkuna grunë se akom këqyrë, jë dhe fësha që dëri. Jo, vëllaj. Mu puna më ka lëtë, unë i këmë ratë defit motër, jëmë konë konë këtatër, këmë këtu të lava, këmë këtu gjithë qyshë për para me def, po të kardzoj. A mu, edhe gratë qera këtu që po vinë, A ta është dona me qërë shkolla, kjo po do me qërë shkollë. Dona mi pësu që është mi pësu defi, që është me kënu, që është krejt, e pësu se këna mu bëhë këtë. A do të sotë pas këna mësu edhe për kulturë këto? Gjishka. Po gjishka këna mësu. Gjishka këna me pësu. Gjishka vallahi. Ej, Gjibina! A që ta shpithir këtë atë qira? Ata, ati ko, afta, afta. A që këto e dzase të jona? A këtë dzase këto, qëri që farë bukur është? Po, hadi, shkëtë. A ja ka dhe është? Që kjo sofa, që to kom ku na ta vlavi, që to kom luse dajve. Këto vi këto i mësoj, të thmit i mësoj, kretë po mësoj, ka dzo me shka ki mësoj. A ku ku abe kalë të kretë? Ka dzoj kretë. A dhe unë edhe raj ditë, dhe që pas parë kisha dash mi falenduru unë mikun. Ujë rufësha b***, jara bimërë zotë, ata në kanë pështu, në kanë qitë e dri. Edhe valla për qitë sikin, e kina motër, e kina vla, gjithë qka i kam. Kre qitë të dri, qitë të rip, nuk kanë havale, që asë burat e vetë s'kanë havale për i beje hitë, jo mi paqë si loti. E veç i kjo doktorica në ka pësu gjithë shka neve, ka pësu që shmirit fëmi të temë. A që ashtu është? Si po smuhet, a i vogel është pja japi një hapë të vogel. A gjithë hapë? A këtyre të mëdhajve për t'ja futi një hapë të mama. Edhe dy ka i herë, kur s'ka nuk ka gajni. A shërupa, a kësi qira, gjithë shka bre, kërët. E kjo? E ode, jo, jo diri, u kap qenë veç për kopotera, kështut po lidh o lide me që si misi filimi, ke qështut veç qështut kap qenë. Shështë trisin basajnë. Ani kërështë ato.
Kreqa shti si bas sajder. Shka ve... Mire, di shka kështu kishim kërku prej jush nëse ka mundësi një kongë me naknu të e pas parasysh që dhe minoriteti ju jeni shumë talenta për muzikë. Nëse ka mundësi një kongë që ti kujtojmë pak edhe kohrat e vjetra si ki. A nuk ka problem? Ska na i na lirë muzikë. Për mu, ska gale për muzikë, po a ki një kohë me nëjtë me na këqë. Vichtu i pak ba që dhe ju. E kapi dhe... Qut djallë? E dhe këtë këra, disë kam ju që që kësikë. Mere su padin, mere defi. Qetë mi që ka pojmë soj, ka din ba këtu, këto ba nej ma qifë shasyt. Këqyra tje, këqy. Ka pojmë soj smit, mos më forë tjallë banane, mos më konë me patë kultur, ku dalë qashki, mos me vjetë, mos më bo. Qashtu, qashtu. Sanë të këqyja. Këta dhe dhe ka ka me. Mere siki që to kalda pak, hajde. Tre, gati tash. Yeah.